Mirë, okej, u kam pas jetu në Shqipëri, për shembull, kam pas jetu PVN. E, s'kam hyrë kurrë. Super, super organizat. E i përshëndes shumë Nerin, Olën, Gencin. Shumë përqafime për gjithë. Çfarë roli ke pasur? Unë? Ata kam menaxhu projekte, kam bërë leadership. Oh, këmba ime është komplet jo funksionale. Kam bo ESC në Gjermani pastaj një vit. Shumë shka, kam qenë në shumë shumë projekte me ta. Dhe kam udhëtu shumë me atë organizatë. Po, se Jo, pra zot vetëm unë s'kam udhëtu. Jo, në Gjermani me ata vite me radhë mal, s'e di. Domethënë deri ndoshta nga 2018 deri në 2000, vazhdoj akoma jam aktiv. Për me? Po, jam aktiv akoma. Kjo kon para Deutsche? Para Deutsche Welle, po. Jam goxha përpara. Edhe jam aktiv aty. Bile s'do të bëjmë një projekt bashkë. Aty? Po, pse? jo? Çfarë? Bëjmë një gjë të bukur, artistike me të rinjt. Të krijojmë mënyrën për me shpreh veten. Bëjmë një gjë interesante. Ej, ej, edhe pak. E bojmë të zyre? Si organizim? Po, se s'bën. Do ta flasim me ata, me Olën, me... Po, me vërtet që për ata që janë të rinj dhe e shohin, PVN Albania, se nuk ka lidhje fare me reklamën, është organizatë vullnetare, ta çekoni në Facebook edhe është një mundësi e shkëlqyer, jo vetëm për të njohur vende të reja, Po Nikol, po edhe për të njohur veten. Se kam qenë vetëm kështu aty dy muaj gjysmë, s'është që kam statika. Të ndash eksperiencën. Po, jo, isha thjesht, ishte edhe ajo eksperiencë, po, se kisha... Po, më ndjej plot, kështu dhe njëherë. Po, bukur, bukur, Kur ktheva nga Gjermania atëherë, mendova të rrija vetëm një muaj, pastaj vendosa të kthehesha. Deri 30 vjeç aty patjetër që i gjen, i gjen. Dhe unë kam shiu shumë, shumë eksperiencë me të, jashtë mase shumë. A këtë diellin që ne kemi këtu e kemi vetëm verë. Jashtë mase shumë. Duhet të presësh majin që të ngrohesh. E ka beku Zoti Shqipërinë. Kupto ti që është një mars sot edhe është qa kohe? Me dalë me rroba banjo? Nga 27 kemi hedhë në pishinë. Okej, ishe çik ftohtë, po ishe në dilje, shfaqe direkt. Po kjo e. Ne që kemi jetu në Gjermaninë e... Ditë me shi, ditë me O, jo, mu ndikon shumë moti në gjendjen shpirtërore. Është seasonal depression që dhe shumica e njerëzve e kalojnë. Ore, unë e urrej më, vëlla. Dimri i parë për mua atje ka qenë. Ai, ua, kjo. Çdo dimër Nuk e nuk e aty. nuk e lash Verën vetëm se edhe i çik. patjetër ishte edhe Edhe ja 2-3 muaj. ndodhën dhe ca gjëra të tjera. Mbyllje, Unë në verë marrëdhënie pastaj jam etj, etj. kështu, Që ndikun, nuk por, dihet ku por, jam. Jo, koha më, më shkatërron. Ndikon çdo E pas ditë. pastaj Ç'ishte ky ishte provokim? çohu shkon palestër me Ç'ishte ky Duan provokim? që ta mbaja veten se janë Nga shumë e di ti për shembull se ku jam për një dimër. njeri super social, Nga e di është ti e për vështirë shembull ku të jam shkosh në një dimër. vend të ri dhe të mos kesh aty asnjë në krah. S'di ku jam. Ndërkohë unë. është super Si dilema se kur provokimi, shkon si. vonë, Nikol, Unë e di shumë mirë ku jam. do të më përballë me faktin që ke lënë diçka Erdhi mbrapa. droni. Kjo është. Përveç familjes tënde që është super e rëndësishme, ke lënë Që kjo shoqërinë. është zhurma e dronës? Komplet. Nuk është drona i Ardit. jo. Po, që Jam, mu jam. kon dimri po, Jam, që jam. e kom përjetu një dimër komplet, Kujdes, mos e pa merr familje. stres. Po për dy, besoj. O Briko do të më intimidosh? Su kon? Do të më intimidosh? Po, ky është Shumë e çuditshme, ky është po, më i po. vështiri Si? nga këtyre. Po, Unë të pyeta Vajza do të moj më mend për vitin e ri. intimidosh. Pse i kthen përgjigje? Për vitin e ri e moj mend, krejt i kon. Ashtu e gëzuar edhe. E, Tani masa ne jo, i nga mrena kemi qenë Ai është shumë mendimi super yt dhe shkatërruar. perceptimi yt? Super shkatërruar. Unë nuk e di se si po e mbaj mallin që kam për shtëpi. Unë Nuk e di se si po duroj. Nuk e di se si po duroj. Jam komplet edhe e ndjej që çdo ditë më shumë më po më jep një peshë që nuk e di se si do e. Mi ndoshta kjo t'jep dhe forcë, ose të paktën ktheje në forcë se Po- po e bën dhe për veten dhe për ta. Qarë. Kështu që Ja, e di që është e vështirë. është super vështirë. Është super vështirë. Mund ta imagjinoj në 70 ditë. Është super super vështirë. Ti mos 70 ditë dish që çfarë duken. Po në me, bën. Është super shumë vështirë. shumë ditë më të janë këtu. Jo, jo më duhet. Po është kjo që thjesht ti Po, se di Brikena, tani s'do sa bëjmë orë kafe ka nesër ngelur prapë. nga Briko ora. theve.